Përplasja e një benzi me makinën e mirëmbajtjes në rrugën Vlorë Levan shkaktoi dy persona të plagosur rënd. Ngjarja ndodhi pranë fshatit Panaja dhe sipas policisë, benzi pas përplasjes u përmbys në mes të autostradës. Drejtuesi Julia Toska dhe pasagjeri Florian Rapaj u dërguan me urgjencë në spitalin e Vlorës. Aty mjekët thanë se dy burrat edhe pse rënd nuk kanë rrezik për jetën. Nga të dhënat e para dyshohet se shkak është mungesa e sinjalistikës nga ana e mjetit mirëmbajtës. Por pritet ekspertiza zyrtare për zbardhjen e plotë të aksidentit. Në të njëjtën kohë në rrugën Fushë-Kruaj Milot, katër makina u përfshin në aksident rrugor. Nga kjo përplasje një grua u dëmtuar rënd dhe u dërgua në spitalin e traumës në Tiranë. Të tjerë persona u lënduan lehtë. Besohet se parakalimi i gabuar i njërës prej makinave u bë shkak i ngjarjes. Më herët, një grua humbi jetën në spital, pasi u përplas nga një makinë në urën e Dajlanit në Shkozet. Këmbësorja ishte duke kaluar rrugën nga njëra anë në tjetrën, por drejtuesi i mjetit nuk mundi ta shmangë goditjen. Policia shoqëroi në komisariat 49-vjeçarin për sqarimin e plot të rrethanave.